Përshëndetje të dashur miq shemëzana. Tani në vjeshtë, pyjet dhe lagunat kanë hyrë në sezonin kulmor të shikimit në shumë vise të Kinës. Pas këtyre pamjeve të bukura, fshihen vlera të konsiderueshme ekologjike. Le të marrim për shembull pyjet. Kohët e fundit pyjet malore në të gjithë Kinën veriore kanë qenë plot ngjyra të gjalla, me gjethe të kuqe të ndezura, ginkgo të arta dhe pemë të gjelbra që gërshetohen në një pamje të mrekullueshme. Ndryshimi i ngjyrës së gjetheve është në fakt një strategji mbijetese për pemët. Ndërsa temperaturat bien, klorofili shpërbëhet. Karotenoidet dhe antocianinat e fshehura më parë kthehen në të verdhë dhe në të kuqe. Njëkohësisht pemët riciklojnë lëndët ushqyese nga gjethet e tyre dhe i ruajnë ato për dimrin. Ky proces jo vetëm që rrit aftësinë e pemëve ndaj të ftohtit, por edhe përmirëson qëndrueshmërinë e përgjithshme të ekosistemit pyjor. Ndërsa ligatinat ofrojnë një pamje krejtësisht të ndryshme. Ujëra të qeta, bimësi në ngjyrë të artë ose kafe, dhe zogjë shtegtarë që ndalojnë në këto zona për pushim dhe ushqim. Si thesare ekologjike, ligatinat sigurojnë ushqim, ruajnë ujin e shiut, rregullojnë klimën dhe filtrojnë ndotjen. Ato shërbejnë gjithashtu si pika furnizimi për zogjtë shtegtarë në migrimin e tyre drejt jugut, duke ruajtur biodiversitetin. Ekspertët e ekologjisë theksojnë se peizazhi madhështor vjeshtor i pyjeve dhe ligatinave është një pasqyrim i drejtpërdrejtë i shëndetit të ekosistemit. Mbrojtja e pyjeve është thelbësore për rritjen e pemëve dhe mbijetesën e kafshëve që jetojnë në to, ndërsa mbrojtja e ligatinave ndikon drejtpërdrejt në cilësinë e ujit dhe sigurinë e habitatit të zogjve shtegtarë. Të dyja janë të lidhura ngushtë me mirëqenien e njeriut. Prandaj, kur vlerësojmë bukurinë e natyrës, duhet të kujdesemi edhe për mbrojtjen e mjedisit, duke kontribuar në ruajtjen ekologjike nëpërmjet turizmit të qytetëruar.